Të dielën e katërt të kreshmëve të krishterët ortodoks kremtojnë kujtimin e Shën Joan Sinaitit, autori librit Shkalla. Jetën e tij ai ia dedikoi Perëndisë dhe përjetimit të besimit të krishterë. Shën Joan Sinaiti jetoi rreth shekullit të 6. Një pjesë të jetës e kaloi në shkretirën që gjendet në malin Sina në Egjipt. Në një formim të plotë shpirtëror dhe teologjik, ai shkruajti librin që e titulloi Shkalla, ku flet për virtytet që duhet të ketë një besimtar për të ngjitur drejt Perëndisë. Pika e parë dhe thelbësore e tij është pendimi. Pendimi është hapi i parë dhe fillestar i njohjes së njeriu. Kështu, ai që pendohet, rizbulon dhe një gjendjen e tij shpirtërore, dobësi dhe pikat e forta të tij, dhe më pas pendimin e lidh me dashurinë që buron nga Perëndia. Pendimi dhe dashuria bashkohen në mënyrë të tillë që dashuria jep kuptim pendimit dhe pendimi jep zanafillën dashurisë. Shën Joani i Shkallës tregoi se tek njeriu gjenden të kundërta, të cilat kanë dallim midis tyre, se virtytet pozitive janë pjesë e natyrës së njeriu, ndërsa veset dhe të metat negative janë gjendje jo e natyrshme e tij dhe kështu njeriu duhet të gjejë të natyrshme, e cila gjendet brenda tij, të cilën mund ta zbulojë dhe forcojë me hirin e Perëndisë. Pikërisht këtë synon edhe kjo periudhë e kreshmëve dhe gjithë jeta e njeriu si krishter. Kisha i fton besimtarët e saj të periudhë të kreshmëve që kanë mbetur që të largohen nga gjërat negative dhe të përpiqen të rriten shpirtërisht në shkallën e virtyteve, duke pasur si destinacion Pashkën e Madhe.